Noizy konfirmon lidhjen e dashurisë. Edhe pse konsiderohet si një ndër personazhet më të ndjekur, reperi e ka mbajtur të fshehtë jetën e tij private. Prej vitesh, i deklaruar si beqari më i kërkuar pas shumë fashethemeve për vajza të njohura të ekranit, reperi gjithnjë është shfaqur vetëm. Në daljet e tij publike, Noizy pohonte gjithmonë se do ta shikonim single për shumë gjatë, por si duket gjërat kanë ndryshuar. Në emision i vendosur përballë Xheraldinës tek në Nmajë të gjuhës, duket që Noizy tha shumë gjëra, edhe pse në majë të gjuhës. Pas batutave dhe bisedës për karrierën, Noizy ka folur dhe për vajzën që i ka fituar zemrën. E si duket, Noizy ka tashmë dikë në krah dhe shumë shpejt do planifikojë edhe dasmën. Sigurisht për të mos dashur të zbulojmë më shumë, ai na ka lënë të kuptojmë se partneria e tij është nga Dibra. Mezi po presti bëj të lashe dikujt në Dibër, ta marrim një nusë andej, shprehet reperi. Urimeve të moderatores ai është përgjigjur me një buzëqeshje, duke konfirmuar kështu se doli më në fund një vajzë që t'ja fitoi zemrën reperit. Noizy është treguar të jetë diskret dhe ka preferuar ta mbajë të fshehtë partnerin, gjithnjë larg vëmendjes së rrjeteve sociale, duke qenë se partneria e tij nuk është pjesë e showbizit dhe ajo vetë preferon të qëndrojë larg kësaj bote.